Bacanaz. Po. Po më intereson një diçka shkurtimisht. Ë tani më në Hagë gjinden edhe krerët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, ish presidenti i Republikës të Kosovës Hashim Thaçi, zotëri Kadri Veseli, kryeparlamentari, Baca Jakup, Rexhep Selimi, Cali e të tjerë. Në fakt kush po akuzohet në Hagë për publikun se këtu shpeshherë te ne nëpër studio televizive po thonë që atje ata po akuzohen edhe për vrasje politike të pas luftës. Apo akuzohen, domethonë, si organizatë e përbashkët apo ndërmarrje e përbashkët kriminale apo për vrasjet e pas luftës? Shiqo, Sadri, edhe për opinionin tonë, rreth luftës çlirimtare dhe njerëzve që kanë ardhur në Hagë edhe po, edhe kur ishte po. fjala Fatmir Limaj, edhe Ramush Haradinaj, po edhe tash së fundi, them shumë sinqerisht që opinioni jonë në Kosovë, për, po them për fatin shumë të keq, Ka edhe njerëz tabore që Kosovës edhe përkundër asaj që e kemi lirinë dhe pavarësinë tonë nuk i kanë kushtuar hapësirë të mjaftueshme dhe nuk kanë dalë shpesh herë edhe me mendime kontraverse rreth njerëzve që kemi këtu në Hagë. Po më them rreth pyetjes tuaj, janë munduar me çdo kusht, sipas mendimit tim, unë qëndroj mbrapa asaj se ky është një proces politik. Fund e krye. Domethënë 100% mendimi im është, e them mendimin tim të pavarur, jo si shqiptar i Kosovës, jo si njeri që e shijoj lirinë e Kosovës, por mundohem të flas nga çështja profesionale, nga profili im, kjo kjo aktakuzë e këtyre njerëzve është kryekëput aktakuzë politike. Mbetet të shihet tash e tutje, kam bindjen që disa organizata, disa, sidomos prokurorë, të ndihmuar edhe nga Beogradi, janë munduar me çdo kusht që të quhet një organ, të quhet një grup kriminal, kur dihet fakti që këta njerëz që janë në Hagë sot kanë qenë një prej njerëzve krucial apo kryesor edhe në luftën edhe çlirimin e Kosovës. Po, shkurtimisht dashta me ndërpre. Domethonë, atje ata nuk po akuzohet Hashim Thaçi si individ apo Kadri Veseli, por po akuzohet UÇK-ja. Apo domethonë kështu? Po, qyre, po, shiqo, Sadri, e plotësove, nëse e keni ndjek edhe besoj që e ka ndjek pjesa dërmuese e Zafiri gjithsesi, po? se i ka shok, i ka bashkëluftar, kam, mi, kam bindjen që nëse shiqohen pyetjet e prokurorëve, Nëse shiqohen pyetjet e gjykatësve në mënyrë të saktë, bëhet pyetje shumë decisive për gjithë hierarkinë e luftës çlirimtare të Kosovës, duke filluar meqenëse nuk jam ushtarak, nuk i njeh ato po. Njësitet, grupet, mirëpo Ndoshta e keni vërejtur çdo edhe komandanti e luftës çlirimtare të Kosovës që vjen këtu, po edhe çdo luftari, edhe çdo dëshmitari bën pyetje kryekëput nga gjithë profili i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, domethënë nga lagja, duke filluar nga lagja, nga fshati, nga pjesë e qytetit, po. nga zonat, nga rajonet e Kosovës, domethënë çdo pyetje që bëhet nuk pyetet nuk pyetet vetëm për çështjen për shembull ku ka qenë, po. marrëm shembull një prej tyre çështja e Drenicës apo e Dukagjinit, mirëpo, domethënë pyetjet e prokurorëve janë për gjithë hierarkinë e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe për këtë Unë ndihem jo mirë se mundohen me çdo kusht, edhe armiku në këtë farë forme po krijon gjithë detajet e gjithë luftës tonë çlirimtare nga fillimi, për gjithë hierarkinë, për gjithë njerëzit e luftës, për gjithë hapat që ka marrë lufta, për gjithë organizimin, ku kanë nejt, ku kanë hangër, ku kanë pi, ku kanë shkuar, domethënë nuk po pyetet e gjithë struktura e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës e jo individët. Unë kam bindjen të plotë që këtu është fjala për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës e jo për një për individ të caktuar. Faleminderit. Po edhe kam edhe një pyetje për për fund, Baca Nazmi se meqë jemi kështu lidhje direkte me nga Haga, domethënë e kem e kem pamundur me zgjat më shumë komunikimin. E kam një pyetje për fund, çka nëse hipotetikisht dënohen çlirimtarët në Hagë? A mund të vëhet në pikëpyetje pavarësia e Republikës së Kosovës? Shiqo, shiqo Sadri besoj që pavarësia e Kosovës kurrsesi mirëpo imazhi i Kosovës, imazhi i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, imazhi i popullit të Kosovës nëse dënohen. Mirëpo kam bindjen e plotë që këta. Luftarët e Kosovës, njerëz që janë këtu, kanë ardhur me vullnetin e tyre, kanë ardhur në mënyrë vullnetare, kanë ardhur për ta mbrojtur jo vetëm vizionin e tyre, detyrat e tyre, por Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës dhe ma së shumti popullin e Kosovës dhe vetë Kosovën. Mirëpo, nalem vetëm janë rreth këtij procesi tri çështje, tri skenare të mundshme. Skenari i parë, Sadri, Po, urdhëro. Rreth pyetjes është shumë pyetje interesante, pavarësia e Kosovës është shpallur, shteti është shpallur dhe kjo nuk ka kthim mbrapa. Mirëpo çka ka e keqe nga kjo, imazhi i Kosovës, imazhi i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, imazhi i gjithë popullit të Kosovës, por edhe i politikës së Kosovës, nëse dënohen këta persona do të bie, them drejtën, do të shkelet imazhi i Kosovës, do t'i bie hije e keqe Kosovës, do t'i bie hije e keqe politikës së Kosovës dhe luftës çlirimtare të Kosovës, mirëpo, e them këtë duke u bazuar, duke besuar në drejtësinë e plotë. Po. Shkurtimisht Baca Nazim, më fal. Thamë më herët që janë tri skenare të mundshme. Cilat janë ato tri skenare për fund? Skenari i parë është shfajësimi dhe lirimi i gjithë të burgosurve, që të, të gjithë të akuzuarve që janë në Hagë. Mm. Domethënë, domethënë nga kjo varet se sa e, trupi mbrojtës apo trupi mbrojtës i avokatëve të të akuzuarve është në gjendje të rrëzojë të gjitha provat, të gjitha dëshmitë dhe të gjitha akuzat apo aktakuzat që janë për ata. Domethënë roli, po. roli skenari i dytë është Domethënë dhe lirimi i plotë i të gjithë anëtarëve. Po. Skenari i dytë mundet të jetë, do po flet nga përvoja që kanë kaluar po. shumë procese të tjera po, po, ndërkombëtare. Po. Skenari i dytë mund të mund të jetë një shfajësim thuja i 90% i gjithë të akuzuarve, një dënim i lehtë i disa personave apo i një apo dy apo fare shumë i lehtë me burgim dhe pjesa dërmuese kanë u liru. Dhe skenari i tretë është që besojmë që s'mundet me ndodhë kjo, që gjenden provat, dëshmitë dhe prokuroria të jetë në anën e saj me faktet, me argumentet, me dëshmitë, dhe disa prej tyre të marrin një dënim. Mirëpo shpresoj, Shpresoj shumë që i pari, skenari i parë, shfajësimi dhe lirimi i plotë. Po, Baca Naz, shkurti, po, më fal që po ndërpres, se jemi edhe në lidhje, po më në kështu me, me, me Viber herë pas here po tup zoni, për fund, deshta shkurtimisht, a do të kemi lirimin e ish presidentit Hashim Thaçi këtë vit apo jo? Shpresoj që po, shpresoj, edhe shpresoj shumë. Naj muj, naj muj më na e dhonë në ekskluzive? Mujin dhjetor, mujin nëntor, mujin qershor? Jo, jo, besoj se...